Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendireyim, salavat et ve selamet ve ameris Allah'u aleyhi ve sellem. Daha şu vazet indirur mutra. Në këto kohë të krizave, të krizës dhe të sajsprove të madhe botnore, ne hoxalat mundohme të japim një kontribut për të ndihmu populatën në tejkalimin e kësaj sprove dhe në rezistencën ndaj presionit dhe stresit që na akumulohet prej lajmeve të ndryshme të cilat plasohen në portale të ndryshme, në qendra mediatike të ndryshme, në rrjetet sociale kështu më radh, dhe që fal Zotit dhe sipas reagimeve të shumë njerëzve kanë efekte shumë pozitive. Dhe lutim Allahun e madhreshëm që të vazhdon, domethënë, ky ndikim pozitiv edhe më tutje në zemrat dhe mendjet e popullit ton besimtarëve në veçanti. Dhe normalisht tu lindet një dilemë, a futboll kemi nevojë na për këshillat e hoxhallarëve apo për angazhimin e tyre në shoqërinë tonë apo nuk kemi nevojë apo ato janë tepër? Do të mundohem të japim përgjigje kësaj dileme me argumente materiale dhe jo argumente fetare, së argumentet fetare që flasin për vlerën e dijes fetare dhe rëndësisë së hoxhallarëve janë të shumta. Mirë, po ne sot do të mundohemi të argumentojmë nevojën për hoxhallar me aspekte materialiste. E para, do thotë të gjithë na jemi dëshmitarë se hoxhallarët janë ata të cilët insistojnë që popullata jonë, shoqëria jonë, djemt edhe vajzat tona të studiojnë të gjitha shkencat, jo vetëm shkencat fetare. Nëse është dikush i zëshëm dhe insiston këtë drejtim, janë hoxhallarët. Andaj i thot Imam Shafiu rahimullahu taala mes tjerave prej jo sot do thot edhe të kaluën ulemat musliman janë munduar që të japin argumente dhe të nxisin njerëzit të studiojnë shkencat e ndryshme. Andaj Imam Shafiu rahimullahu taala thot la alamu ilman ba'd al halal wal haram an badu min at-tib. Nuk di dije më fisnike pas mësimit halal dhe haramit se sa shkenca e mjekësisë. Edhe jo rastisht kaluarën shumica e dietarëve kanë qenë përveç shkencëtar fetar, kanë qenë edhe shkencëtar të shkencave të ndryshme, eksakte kështu më radh. A në kjo është argumenti i parë, se dietarët hoxhallar janë ata që në nxisin neve, nxisin popullin tonë, rinin tonë që të shkollohen edhe në shkencat tjera. E dyta, do thotë, ata që kërkojnë të eliminohen hoxhallar nga skena dhe që mendojnë se s'ka kuni fardobije për shkencave fetare, u themi nëse është kjo logjik e sakt, atëherë duhet të eliminojmë të gjitha shkencat ose të gjitha drejtimet për të cilëve nuk kemi dobi sot për sot, për shembull arti, muzika, drama, lloj-lloj domodin veprimtarisht argëtuese, që sot për sot për shembull nuk janë nuk i sosin puna askujt. Dhe se është humbje e kohës edhe pasurisë e kështu me radhë, dhe se ato nuk mund të shpëtojnë jetë. Mirë, për gjithë na jemi dëshmitarë se edhe ato drejtime sot domthonë përdoren për të lehtësuar këtë dhimbje dhe këtë fatkesi, mos flasim domthonë sa janë të rëndësishme këshillat hoxhallarëve dhe porositë e tyre. E treta, do thotë shkencat fetare nuk kanë të bëjnë vetëm me jetën pas vdekjes ose me jetën shpirtërore. Ato kanë të bëjnë një pjesë e madhe e shkencave fetare kanë të bëjnë me jetën e përditshme, siç është për shembull raportet mes njerëzve, raportet e shitblerjes, rregull dispozitat e familjes, e kurorës, e divorcit, gjykimet në mosmarrveshje e kështu me radhë. Përballë asaj që sot njihet domthonë ligje pozitive. Dhe askush sot për shembull shkak të një situata të jashtëzakonshme, emergjente, nuk kërkon të eliminohen domthonë ligjet që me to veprohet, përkundrazi ato janë bazë e zhvillimit të jetës, edhe rregullat fetare, dispozitat fetare gjithashtu janë bazë e zhvillimit të jetës shoqërore tek ata njerëz që i referohen fes, domethënë si referencë bazike dhe kryesore. E katërta, hoxhallarët janë ata të cilët e kultivojnë dhe e insistojnë të fisnikojnë shpirtin e njeriu dhe ta stolisin atë me vlera morale. Andaj hoxhallarët i ndisin njerëzit të janë në ndihmë nevojtarëve, i ndihmojnë njerëzit kur kanë shqetësime dhe frika, u japin domethënë sabër kur kanë sprova, marrin pjesë në tejkalimin e vështirësive që kanë ata, i udhëzojnë drejt udhëzimeve kuranore dhe udhëzimeve profetike për të mbrojtë me masa preventive, sikur është tash rasti për shembull se
nuk ke nevojë i shëndoshit për zjet me të smur, nëse i smuri shkojë të për zjet me të shëndosh, dhe se nëse ka epidemi më një vend, mos kënë në atë vend, dhe nëse e më një vend ku ka epidemi, mos zjet për atë një vendit, dhe se kësi situatë, dhe më thonë, duhet më falë shtëpi, si është, dhe më thonë, çështja e ezanit, më ezin në kohë kritike, thotë gjematit, falin në shtëpijat e juaja, falin në qadrët e juaja, kujdesi për pastërtin fizike, pastërtin, dhe më thonë, familjar dhe kështu më rafë. Andaj, dhe thotë, kjo të regon se na kemi nevoj, pra të pes, dhe thotë, na të regon, o gjallarët neve na të regojnë se, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith të sakt, vërtet ka thonë, Allahu e ka zbrit smundjen dhe e ka zbrit ilaçin. E din kush e din dhe se di kush e din. Dhe kjo është për argumenteve më kryesore që nxisin shoqërinë për të zbuluar ilaçin të gjitha smundjeve që dalin. Edhe sot për shembull ne që ballafaqohemi me këtë virus, do neve ky hadith na nxit që edhe mbetet gjithë populli musliman, domthonë 1 miliard e 600 milion, 800 milion musliman që janë botë e kanë detyrë dhe obligim të gjenë ilaçe dhe nëse nuk gjenë ilaçe në gjithë shoqëria muslimane, umeti islam do të ka përgjegjësi për mos gjenë ilaçet. Edhe ky hadith është motivues edhe nxitësi më i madh i muslimanëve për të hulumtuar dhe për të gjetë ilaçe. Dhe kjo është kontribut i madh që japin hoxhallarët kur i nxisin domethënë besimtarët të studiojnë shkenca, mjekësi, laboratori farmaceutik e kështu me radhë. 6 O gjallarët janë ata të cilët të regojnë se nuk ka kundi farë përplasje dhe kundërthënje mes shërimit shpirtnore dhe shërimit material. Dhe se, kur njeriu moralisht është i fuqishëm, shumë malet balafaqohet me gjitha sfidat dhe smundjet që i ndodhin jetë ati. Dhe nuk është smundja si që ka qenë e njohur të disa fe tjera, se është dhe të epidemi që u a shpejton pleqshve vizitën e varezave, jo. Islami thot që ti ta rezistosh smundjen dhe morali yt i cili ndërtohet mbi besimin tan të bën më të fuqishëm për ballë kësaj sprove dhe situatën si gjinësh ti. 7 Edhe kjo është kontribut i xhallarëve, atë që përmend historiani i Peter Porman, thot spitalet islame në kaluar në kanë qenë vakëfe, të cilët u kanë dhënë shërbimet medicinale të gjithë njerëzve pa marrë parasysh çfarë fe kanë pas ata. Në spitalet e muslimanëve janë shëru edhe hebrejët, edhe krishterët, edhe sabiinët, edhe zaradeshtët, dhe thot të gjithë fet edhe kombe që kanë jetuar në nëmbrellën e shtetit islam të kaluar, janë shëru në spitalet e shtetit. Dhe ata të gjithëve në mënyrë të barabartë u kanë ofruar shërimin e vetë dhe shërbime të mëdhenë medicinale. Dhe kjo e paraqet atë tolerancën e madhe islame që ka pasë ndaj tjerëve. Kjo kulturë ka qenë dominante tek muslimanët dhe këtë kulturë të tolerancës dhe kujdesit për tjetër e kanë kultivuar hoxhallarët, që të jemi bamirës edhe ndaj pakicave jo muslimane që kanë jetuar në shtetin islam, dhe këtë e tregon shumë mirë Walt Duranti në librin e tij Tregimi i Civilizimit. Por gjithashtu në lidhje me këtë çështje e kemi edhe atë që tregon Singrit Hunke në librin e ti Djeli Allahut del nga përendimi, do e kaplon përendimin, ku flet për spitalet edhe mjekt që bota nuk i kishte par në atë ku e fillon. Këtë kapitull me një të regim shumë interesant, ku një djal krishter i shkun babës së ti, këtë djali ishte i shtrir në spitalin islam në Andaluzin asaj kohën në Spanjë sotit. Dhe a i thot kështu: i dashur baba, më pyet nëse duhet të më sjellësh pare, po të them se kur të dal nga spitali do të më japin një veshje të re dhe 5 monedha ari, falë të cilave nuk do të më duhet të rifilloj më njëherë punën. Pra nuk është e nevojshme të shesësh një nga bakti që i ke, por duhet të nxitosh nëse dëshiron të më gjesh ende këtu, jam në shërbimin e ortopedisë, për mbi ball sallës së operacionit, për të më gjetur pasi të kesh kaluar dere kryesore, hyrë në galerin jugore. Aty ndodhet poliklinika ku më quan pas rrëzimit. Aty ndihmës mjekët dhe studentët vizitojnë të sëmurët, që sa po kanë mbëritur në spital. Atyre që nuk kanë nevojë të shtrohen u jepet një recetë që mund të porosisin për bri në farmacinë e spitalit. Me të mbaruar vizita, më regjistruan e më pas më quan para krye mjekut. Më pas një infermier më dërgoj për në repartin e burave, më qoj të bëj një banjë dhe më dha një robë të pasër të spitalit. Pastaj majtas,
lokalosh bibliotekën dhe amfiteatrin e madh ku kryemjeku jep mësime studentëve. Gjithnjë, në të djathtë do kalosh anën e shërbimit të sëmundjeve të brendshme dhe shërbimit të kirurgjisë. Nëse dëgjon muzikë ose këndime përmes një stene, kalo përmes dhomës. Ka mundësi që unë të jem tash në sallën e ndenjes të ndërtuar posaçërisht për konvaleshentët ku ata zbavitin me muzikë e libra. Sot në mëngjes erdhi kryemjeku për të bërë vizitën e zakonshme, i shoqëruar nga asistentët dhe infermerët e tij. Pasi më vizitoi, ai i dha mjeku tim një urdhër që nuk e kuptova. Më pas ky më tha se nesër mund të qohëm besë së shpejti të dal nga spitali. Por ta dish se nuk kam as pak dëshirë që të iki që këtej. Këtu gjithçka është kaq e qartë dhe kaq e pastër. Shtetet janë të butë, çarçafët prej Damaskut të bardhë dhe muresat të buta si kadife. Çdo dhomë ka ujë të rrjedhshëm dhe të ngrohje kur ne të bëhen të ftofta. Të gjithë atyre që u vjen dita të dalin, u sjellin thjesht gjodit me shpendi apo dashi. Fqinjim tër javën më ka është hequr si i sëmur. Çështë në vërtet vetëm e vetëm që të mund të shijon të një ditë më shumë mishit të mrekullueshëm të pulës, por kryemjeku e zbuloi gënjeshtrën dhe dërgoi dje në shtëpi duke autorizuar të hante një karvel buke dhe një pulë të tërë si provë shëndetit të tij të mirë. Mundo të vish para se të kem pjekur pulën time të fundit. Pra, kjo është letra që e dërgon djali babës vet për tregu se si ka qenë ndërtuar spitali, raportet e spitalit, kushtet e mrekullueshme, flasim do thotë kjo para, do thotë shumë shekujve, 7-8 shekujve, që ka jetu do më thonë kjo njeri në, dhe ka marrë pjesë do thotë në spitalit në muslimave të asaj kohë. Ande për të arsye, kemi nevojë na për këshillën e haxhallarëve dhe pjesëmarrjen e haxhallarëve në zhvillimin e spitaleve, duke lutur Allahun të gjithë këto problem që marrin pjesë në shërbimin e shoqërive tona në këtë kohë krizash, duke lutur Allahun e madhëshëm që neve haxhallarëve të na bën vazhdimisht shërbëtorët e fesë e Zotit, pas edhe shërbëtorët e popullit dhe vendit tonë me këshillat dhe kontributin e tyre. Zoti i shpëroi të gjithë një nga një. Allahu na ruaj nga çdo e keqe, ne largoft këto sprova dhe na dhash mirësi dhe mbarësi. Zoti i shpëroi. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.